Jepemi sot përsëri së bashku, sot do nisim nga puna e vërtet me makinën. Një inspeksion i parë që u bë dhe që përshkruam dhe nga video kaluar nuk është se makina kishte një gjë të madhe. Do të fillojmë me, po themi, këto shërbimet sipërfaqësore. Të çmontojmë pjesën vallore, të çmontojmë disa pjesë që na pengojnë gjatë punës, sepse makina do çmontohet, do rregullohet që të punojë mirë, të ecë mirë dhe të lëvizë në këmbë të veta. Përpara do fillojmë me lyrjen dhe me gjitha sistemimet që janë më në thellësi. Si fillim do të bëjmë shërbimet e thjeshta, vaj dhe filtra, dhe më pas do shohim ndërkohë që bëjmë këto shërbime dhe hapim pjesën vallore të shohim nëse ka ndonjë problem tjetër gjatë rrugës, sepse problemi i parë që hasëm është frenat, nuk kemi frena, frenat pompa pedali frenave shkon në fund, dhe dëshimi i parë është te pompa, por gjithsesi do shohim për ndonjë tub vakumi, sepse problemi i dytë që na doli është diferenciali. Dhe i tërkohës i takuar dhe mendoj se mund të jetë një tub vakumi i cili më rekomando. Për bërë gjitha këto shërbime sipërfaqësore, na duhet ndihma e disa likuideve ose do t'i bëjmë disa shërbime që nuk para janë shumë tradicionale në Shqipëri, por kam të mirën e vetë. Dhe ka raste, në mos rasti i tillë që makina ka ndonjë shumë kohë, duhen përdorur. Pa u zgjatur, t'ju shpjegoj pak a shumë se çfarë do përdorim dhe çfarë do bëhet. Me të hequr para korpin dhe besoj se disa vida dhe disa pjesë do kenë zënë ndryshk ose kalk dhe do jetë vështirë për të hequr. Kështu që kemi breakaway, gjitha produktet janë të ciklo, e cila është tip vaj dhe lubrifikatori, i cili edhe krijon një farë shpërbërje të ndryshkut dhe na ndihmon për të çmontuar gjëra. Me të çmontuar gjërat, shërbimi i parë që do jetë ndrimi i vaj dhe i filtrave. Përpara se ndrimit të vaj të përdorim motor flash, hidhet tek vaji që xha është, tek vaji tjetër, lihet 3 minuta që të punojë motori, fiton një pastrim të gjërave të ndenjura ose të atyre pak pisliqeve që mund të ketë në motor. Me të punuar 3 minuta sot këtu, mbyllet, hiqet vaji. Më pas kemi fast flush cooling system. Ky është për sistemin e ftohjes për ujin antifrizën. Hidhet kjo, lihet 10 minuta punoj makina, bëhet qarkullimi gjithë me kalorifer të hapur që makina të qarkullojë ujin nxehtë. Hidhet uji, hiqet uji tjetër domethënë bashkë me këtë tretësinë që ka brenda. Hidhet uji, bëhet edhe një qarkullim me ujë që diçka e vogël mund të kemi mbetur të dalë dhe ajo, më pas kemi antifriz dhe vazhdojmë jetën. Card cleaner, unë e vura pak në punë këtë, kjo është për pastruar karburatorët, fuel injector dhe pjesën e, po themi, farfallës dhe gjërat e tilla. Unë mundoha ta provoj çik, por që sepse
kemi një problem të injeksioni, pastrova këto gjërat kryesore që mund t'i pa hap injeksionin, por prap makina nuk është në 100% në sakt. Gjithsesi, kur t'i vi rradha të fillojmë me pastrimin e këtë, kemi white grease, kjo është graso e hollë, në ngjyrë të bardhë për pjesë për grasatime të vogla dhe të detajshme, por që për momentin nuk besoj se do na duhet, do jetë në një moment tjetër. Contact cleaner, për gjitha çfarë do heqin, për shembull spinat e dritave, sinjaleve, çdo spinë që do heqim. Me këtë rast, detifuzionit të pastruar me contact cleaner është një contact cleaner si gjitha që përdor për të pastruar kontaktet dhe pjesën elektrike. Kjo gjëra këtu, Max 24 lexon, është për pastrimin e valveve dhe injektorëve, hidhet serbatori thuajse bosh, hidhet kjo, hidhet benzina tjetër sipër, domethënë të paktën 60 litra thotë këtu, domethënë një serbator i plot. Duhet të punoj makina, të hiqet edhe më pas tu thot që asgjë, thjesht makina duhet të punoj me këtë dhe mund të bëhet çdo 3000 km. Ky është thjesht një pasurues injektorësh i thjesht që besoj se do na hyjë punë që makina ka ndër shumë kohë. Dhe octane booster. Do ta përdorim për benzinën që do hedhim, sado që mund të jetë benzinë e mirë. Duam që të jetë maksimale në saj që mos kemi përgjetur fix defektin që ka injeksioni ose çfarë do me linja benzinës. Paktën benzina mos ketë probleme, kështu që kjo do na ndihmojë për të zbuluar fix problemin. Dhe sipas katalogut 540, makina ka vetëm 100 km, nuk ka nevojë as me ndru llojin e vajit, as i gjë, tek motor.com, oil selector, të del menu me shasie, çfarë vaj do fiks kjo makinë sipas kilometrave. Do të rreth 4.5 litra, 4.7 litra, ne kemi marrë 5 kemi brenda, kemi edhe rezervë prapë këtu gjithsesi. Dhe kjo do jetë dora e parë që do t'i jepet makinës, sepse sado duket të gjendin shumë të mirë. Për merak këto gjëra duhen bërë gjithmonë, janë diçka që është një kosto që nuk të vret, sepse nëse mund ta ngëm dorën bëjmë dëm më të mëdha, kështu që duhet ta bëjmë këtë patjetër. Fillojmë nga puna, me këtë rast do i hiqim dhe gramalinat poshtë, shohim për ndonjë problem në një gjë të vogël poshtë. Me çka kam parë, pa e ngritur në ur, nuk ka problem, thjesht marmita ishte e varur sepse gominat ishin putur dhe këto. Vazhdojmë nga puna dhe me time-lapse do shihni punën që do bëjmë vetë. Atëherë bëm një punë vogël, hoqëm gjithë turirin e makinës, fenerët, parakolpin, ja 2 detajet vogla që kishte këtu, gramalinën. Doli një problem që shpresojmë mos na sjelli probleme. Makina si kishte hyrë miu. Brenda ishte plot me pislliqe, po ta shihni këtu në tokë kemi një grumbull mbeturina të vogla dhe ushqimore. Dhe shqyr për fatin tonë të mirë nuk e kemi lënë shumë dezur që edhe këto mos fillonin e digjeshin edhe të merrin plak. Një sy parë që holla nuk ka kriju probleme, ndoshta ajo që po thamë më parë për shkak të një tubi vakumi tash bëhet edhe më dyshuese sepse miu mund të ketë ngrënë në tub ndonjë gjë. Çdo gjë ishte perfekt në vendin e vet. Një fener kishte pak problem, krah pasagjerit, me sa duket ishte shtyp
pak ky krahu, sepse edhe para kur të kishte dalë nga vendi dhe kisha thyer një vesh, por gjithsesi gjendja duket mos e perfekte. Çdo gjë është në vendin e vet, kur e hapur, kur e prekur, është hera e parë që hiqin gjithë këto gjëra që nga krijimi i makinës në 1991. Kështu, vazhdojmë nga puna, shohim edhe 2-3 gjëra të vogla që na kanë ngel. Poshtë, po dhe një sy ishte çdo gjë perfekt, mund të ketë ja 2 gomina shpatallash. Marmita duket e hapur, nuk e di se çfarë kanë bërë, por që ose është hequr kataliti ose është ndruar kataliti, që duhet do ta shohim në një moment tjetër. Çdo gjë tjetër duket shumë mirë, filtrat e benzinës dhe filtrat e vajit duket që janë ndruar, por gjithsesi ne do të ndrojmë përsëri. Po vazhdojmë edhe pak sot nga puna, sepse dita ecën shpejt edhe këto gjërat sa do të vogla duken marrin kohën e vet, edhe pse unë nuk jam ndonjë mjeshtër që të kem punuar, është hera e parë që hap një makinë të tillë. Dhe mora këtë iniciativë vetëm sepse dua që ta njoh mirë makinën, jo se nuk ka mundësi që të ndihmoj Vini, Apostoli, Toni ose gjithë shokët tanë mekanikë që janë nga më të mirët në Tiranë dhe jo vetëm. Por thjesht për kuriozitetin tim dua ta mësoj makinën, si funksionojnë gjërat, si shkon një gjë në një tjetër, sepse është një motor mjaft i thjeshtë, aspirat, 5 pistona. Ka gjëra të reja 5 pistoni, se zakonisht makinat që kanë pas kanë qenë ose V6 ose 4 pistona. Dhe këtë nuk e njoh, për ndryshe nga Arlindi për shembull që është me grada shkencore në 5 piston. Për këtë, siç thash në episodin e parë, kam printuar manualin e serviseve nga Audi. Kështu që për çdo gjë të dyshim që kam hap këto, e lexoj, ka çdo gjë me detaje dhe vazhdojmë nga puna. Atëherë, hapi i parë që do marrim është pastrimi i ujit motorit dhe i antifrizës, sepse duket në një gjendje goxha të ndenjur. Do përdorim cooling system, fast flush, kjo hidhet në antifriz, 10 minuta të punoj për pastrimin e këtyre mbetjeve që janë bërë për shkak të kohës. Do lirojmë tubat e ajrit për të nxjerrë ajrin këtu sipër mbi radiator dhe tubin që futet motor. Më pas do ta shkarkojmë dhe do e hedhim antifrizën e re. Bëhet një punë, besoj se do jetë e thjeshtë, por që shpresoj mos kena probleme rrugës. Mirë? Mirë. Është një moment të vërtetë, do na flasë historia, do na flasë teoria. Ka lënë fare. A di shita për kamerë? La situazione non è buona. Niente, gjithsesi ai flashi duket se e bëni punë. Duket ujtin tokë. Kur para se ta hidhnin këtë gjë, unë ishte si kuq i errët, si kështu dhe pasi hodhëm këtë u zbardë dhe u kondensua. Ndryshoi. E doli kur gjallë lumë. Lumë edhe me ngjyrë të kafe në të verdhë, që është fistik ndryshë. Tashi mund t'ja bëjmë atë gjë në ajër.
Se Jera merr shishe, marrë shishe e presim për gjys. Te tapa si për hapim vrimë, e vejmë aty dhe i frymë. Apo? Gjimi shishe të vogël ose shishe birë. Je i sigurt? Po ta provojmë? Se mos kemi qa në humë. Antifrizën e provuam, ishte ëmbël, një kuriozitet, shpa erdi tentoj diçka, nuk e di se qatë donde me të bëhë për tentoj, edhe më mush goja me antifrizë. Dhe kishte shije të ëmbël. Me shplarë. The next day. Sot është dita e dytë që po punoj me makinën. Erdi dhe miku jam Toni u afruan sot me më dhënë një dorë. Dhe si mekaniki i shkathët që jam, kisha bërë disa lëvizje të zgjuara. Këto janë kandelet që ishin dhe këto janë kandelet që do. Këto janë kandelet që ishin. Edhe unë vazhdoja i bia domethënë se pse s'nes makina. Gjithsesi, tani do ndrojmë direkt kandelet se janë në gjendje optimale. T'i vëmë kandelet e reja dhe të vazhdojmë me procesin e që lanë përgjysëm, drimin e vajt, pastrimin me solucion. Po e mendojmë sepse vajt duket në gjendje të mirë, nuk ka harxhime, është në nivel. Po gjithsesi vazhdojmë me ndrimin e kandeleve ta ndezim dhe pastaj ndrimin e vajt. Erdi është pa fjallë sot. Ta ngjetë pa fjallë fare nga kandeli. Pojtë, të bushi dhe gota pa në përvarëse. Super i kumë gota shka. Do pas të është si do të ovën të postavë. Ha, e do të? I kujtë dhe menë, që të? Pak ishte, që të të vaj të letërë. Ajë, prove, po ndikojnë gjithë me në qikë që të arrit benzinat të postë. Pa një mamë, në stopë. Se e qysë po të. Që ka më t'i do prap minimum e ka shumë poshtë. Si? Që ka farfat këtu, po ka dhe një urdër këtu. Që i tregon benzinës sa do t'javë. Se që ka mëmë që funksionon. Benzat e ka një këtu, ka një këtu një mesët. Që në varësi të hapjes farfalës, ajo punja shtyn gjithë përën e kësaj.
logjik tjerë, paktën atë që bën ne janë të dyja të gjojnë të gazë. Është kafolla që i hapë të dyja. Kapitali hapë të Të dyja. kosha pra, a duhet të hapësh tu të hapësh të dyja, Ajo është apo duhet të japësh vetëm ajër edhe Ajo është punë tjetër, duhet me ajër apo të tjerë ka që do të thonë. do të japësh vetëm ajër edhe benzinën kalera të kurosh, domethënë që të regjistrohet Jojti. Do të thonë grupet vjen brapa e ke këtu nga ato dy grupe me jetë paralel. Sepse vërtet kjo puni këtu komandon prej farfallës. Po me farfallën puni është i lëvizshëm, që regjistron ti sa dush Po. komandimin. Në sytë dhe, gjeve të benzinë. E këtu është mirë, këtu përmën testa. E leje mos u ashtu mos të dhe të ra. Leje të... Qa do bësh? Shqipe sa vajtë të përkuar? Këtu të qisë ka ujë. Dhe të shtrëngu mirë. Ose shtrëngu mirë. Atëherë është mjaftueshëm temperaturë për ta... Po mu vaj, kështu që... Pike, le, edhe dhe njëse le ta në le të rjedhë. E bëm rregullimin E bëm. rregullimin e kandeleve, tash makina ndezi direkt, por ka që benzina akoma në dhom tjekë se Duhet regjistru raporti ajër benzin. duhet regjistru, po edhe kena dhënë shumë gaz dhe kohë që s'ndes, kështu që janë të sikletet vogla që kalojnë. Radha është ndrimi vajt. Para se të ndrojmë vajt do t'i hedhim motor flash nga ciklo. Të mund t'a gjeni tek Arstezo si dyqanet Arstezo. Kjo hidhet në vajnë e vjetër, lihet punoj 3 minuta makina, 2-3 minuta dhe më thënë sa të bëj një qarkullim të plot vaj. Dhe shkarkohet vaj vjetër dhe lihet i qik që të shkarkohet, më thënë sa më shumë t'ile mundur. Më pas, ka që është kjo, si është bën pastrimin e depozitave dhe mbetjeve të vajit vjetër. Pastaj perëndia e vajit. Do t'i hedhim motor 540, sipas Ata morën me vete të? po, me masin vetë pra. Sipas direktivave që lexuam edhe tek Audi, kjo makinë do 530 ose 540 në varësi të temperaturës. 530 që është për temperatura të ulta, tipi dimër, ndërsa 540 që është më mirë për temperaturën shqiptare dhe sidomos tash që kemi në verë. Kështu që pa humbur kohë, ta ngre makinën në ur, t'i hedhim të mbrokën, ta mbejmë punoj 2 minuta. Edhe erdhëm, pastaj Pastaj e ka radhën vaj. do ta bëjmë kështu dhe edhe me dorë. Dale, këtë jarë këtu, si banakjerë. Së maj që. Kjo hidhet këtu. Valem punoj që. Cila si no. Erdo, djeri. Ti bi si ti bi? Ti bi në grusht apo? Djeri me vale. Kronometrin. Jebe? Lagu prap kamerën. Hajde, jeti. Në lagu prap kamerën. Kjo ka shumë benzinë.
A few moments later. Deri ky është erdhë. Unë jam erdi, vajin e ndruam pa vrasje. Tani, Me bluzet bardhë dhe jo pis. po, me bluzet bardhë dhe jo pis, rasi pik. Tani byqa t'i vëllim këtë vajin e bukur. Gjendja e vajt ishte ka dhe më keq, po keq. Kemi parë dhe më keq. Pa, do Nuk ishte në atë me kam nivelin. vedet nuk ishte, si ka qenë. Jo, nuk ishte nivelin graso, që ta heqësh me luk, po Që dhe bëjmë se e vite që lok. Dhe po e bëjmë pas zotë është, po ja vim me efekt mrapa. Tinka. Tik, se ta kapi kamera, kur ta derë dhe jashtë. Unë dhe la parosë të shumë. Jo shumë. Jo shumë. Edhe, sa të fullë të po fullë. E ke lërë aty, po. Lok. Se jo të zë. Lok. A, si është përri është kënë. Jashtë pranohet. Më rëshkit. Tani vaj që po I hedhim është një nga vajrat më të mirë të motorit, XS-i, gjenerata 2, ka shumë përbërës brenda që ndihmojnë në gjatësinë e motorit dhe pastrimit. Ne po e hedhim, ky është për 15 dhe 20 km, po ne maksimumin dhe marrë në 1000-2000. Pastaj dhe ndrojmë edhe I herë vajnë, se gjithsesi Makina vjetër ka kopa lëviz. Po ka I gjëtë mirë, nga ati nuk I shifë në dot, po ta shofësh nga këtu, edhe boshti me gunga, edhe mrena që duket I pjesët e statës është shumë e pasur. Nuk është në atë pjesën që është blodh. Ladi, miku jonë, na I sa ka mundësi është kujdes për makinën, ne jemi qik më të shmenë se duhet ndonjëherë dhe investojmë pak më shumë se duhet e makina, por që ja vlen, kam makina, kam jetë që ja vlen. Ku është ai moment? Bëjë që këtë video me telefon, bëjë. Në story, këti këtë nga pak. Look. Casa.
Prit. Ta shoh nivelin. Sa shaf të tash. Pastrojë. Hajde. Se zvaron po i Djeri. po fje. Fire in the hole! Të shlafën për para. Njerëzit zemra direkt. Do të long. Ike, Këtë? Atëherë mbaruam punë me vajin, makina duket që punon mirë. Quhet ato? Po deri tash se pa Quhet. u pa raporti ajrit me karburantin që nuk është me injektor. Do është çik më e vështirë, do çik më stallik. Është me Deri tash është injeksion mekanik, J-tronic. Shpresojmë që mos ketë probleme se këto janë shumë problem për të sistemuar për të rregulluar. Gjithsesi ne do pastrojmë po distributorin. jo se nuk bëhet. Dhe kutinë e ajrit. Duhet shifet rezistenca e fishave të bobinave, do nga distributori në Po. Dhe një ndrim rripi faze se duket i konsumuar, para se ta nxjerrim rrugë. Kjo do jetë punë e radhës, pastaj do fillojmë me frenat, një ndrim alkooli frenave, ose mund ta bëjmë viceversa, me frenat e pastaj. Dhe për çdo gjë do jemi në filmime e jemi në kontakt. në kontakt. Gjitha pjesët do filmojmë, do ju transmetojmë gjitha punët që do bëhen dhe do mundohemi të bëjmë vetë. Shpresoj që shumicën e gjërat mundohemi të mbyllim këtu vetë për një tjetrin, kështu që kemi nuk tjetër t'ju shpjegojmë më me nerva dhe më në detaj, sepse ai mekanizmi do të jetë. Ta mbyllëm piki, se merr dhe orari. Kështu që faleminderit që ishit me ne. Na uroni fat, edhe ti që ja perdi ca birra se ka dhënë kohë shumë sa. Ke komponuar, kam investuar për këtë ditë.